Sot është pak problem edhe një farë trendi që na po e shohim ditë për ditë, djemë të ri janë të, mos të thëmë pasionum, po janë po të rrhiqen prej grave 50 vjeçare. Që të në regull Po loj po. Po kanë metoda specifike. Se s'pedion pse po u bë trend. O bë trend më kjo. Po shpesh në për tavolina që trend është. A budin. Unë s'me shpiki unë s'me shpiki këtë sen. Single, djoli single. Jo, single. Djemë të ri për shfaqin interes të gratë. Jo me single. E din që është e martu me i ka fëmijë, edhe prap gjenë metoda për më njëftuar. Po pse aja pa hapësirën, Bizhira? Pse vetë ato 50 vjeçare. Po jo s'pe veti, po nuk ajtë në stajnjeve. Po nuk neve nuk najtë në stajnjeve. Do i mbodhe gjyshe, edhe shkojnë me njëstër i prishin familjen. O jetaj, gjyshe, po ti nuk mund është me akuzu një njeri nëse nuk është i knasht martes. Ti për kondra të shumë me thonë dojo, edhe vazhdoje jetën. Ama pse nuk është i knasht martes në bas 30 viteve? Është që shenë brendshme të ne. është ajo që unë e fujla pak ma herët, që janë rrjetet sociale që po ndikojnë. Janë rrjetet sociale që sot për shembull një gjyshe o po 50 vjeçar shkën. Po janë të kushtë rrjetën së ti je bu si froshit, ashtu mos më bjorë me fojnë. Jo, po... Janë, po, përgoptaj. Po, pa tjetër froshër, hajde, po dëgjojmë. Prisa me humoristike, një. Qaj që ka unazën i martun, a i fa përgjësi. Aje që ndonë, është ndonë. Qaj që ka unazën, në më thonë, është ajo, e ka një betimi që ka jo, me partnerin e vetë. Ajo është fajtori. E nisë me A. Po nazën e këshirë në solote, po nazën. Se marrë me së të rini tash. Po me së të rini. Lene, po. E dyta, më thonë ti mora, për him të kush mrama, e ti për lejosh e qishtë, ti je problemi, që se ti lejut, ti këmë të hinë mardone tonë me partnerin tonë, të më thonë ti je i li.